Me këtë pajisje e rriti të shkolohej. Valmira Berisha të pamurit e ka shumë të dobësuar, sa që nga mosha 13 vjeçare për të lexuar nuk mundi fare. E realizimin e dëshirës për të shkolluar ja mundësoj nëna, që lexonte, kjo dëgjonte, e regjistronte në këtë diktafon. Nga 5 faqe, se ka pas rast kur rinë kon libre shumë të nga i ka lexu ka 10, atin që ma shpet për mësë mu rësos hapsira e diktafonit. Vajza nga Prizreni, tashmë është magjistre së drejtës juridike, titull kjo i marë në Universitetin Shtetëror të Tetovës, ndërsa i ka nisur studimet edhe për doktoratur. Kjo pavarësisht se unë në qmua. Ka qeni një për ullje një në të qmimi, një pedagogut që ka thonë që vajzën truse në shpinë, nështë ta me një shpri jo të hishme njërzore, ajo më ka shty që unë, edhe pse jam me një problem të tjilë, unë të shkoj të vazhdoj studimet edhe të mri këtu ku jam sot. Në fakt, nuk është vetëm Valmira që ka këtë problem në familjen Berisha. Janë edhe vëllai e motra që kanë këtë sëmundje dhe që kanë kryer fakultetin. E kjo, edhe pse me shikim të dobësuar, është angazhuar të ndihmoj disa nxënësve me mësimet e shkollës. Edhe matematika dhe gjuhëshqipa. Okej, okay, Valmir. Cilat të dëshim votë parët? Matematika. Një fqinjë i Valmirës, po ashtu pjesë e komunitetit të verbrëve, thot se 29 vjeqarja duhet të jetë shembul për të tjeret. Ata duhet një falendërë zotit 1 milion herë, jo një herë, që kanë pasë sukses me kri e kanë krije. E kraha studimeve, vajza e kultivon edhe talentin e saj në muzikë.